Shqipëria i vetmi vend me shumicë muslimane në Evropë, ishte gjithashtu i vetmi kom evropian që shpëtoi nga Holokausti një numër të madh të popullit hebre. Vlerësimi vjen nga qendra e studimeve të Holokaustit në Izrael. Gjatë luftës së dytë botërore, një hebre në Shqipëri kishte gjasa për të shpëtuar të paktën 10 herë më shumë sesa në qendrat më të mëdha hebraike si Lituania ose Polonia. Shqiptarët gjithashtu shpëtuan qindra refugjatë hebrejë që u strehuan në këtë vend nga Gjermania, Austria, Greqia dhe vendet e tjera. Duhet më tutje në shkrimit e kësaj qendre. Si pas historianit Eliezer Papo, të cilit i referohet kjo qendër, shqiptarët e morën në mbrojtje hebrejnë sidomos gratë dhe fëmijët, duke respektuar vlerat e kodeve të tyre kombëtare, kanunit të lekë dukagjinit dhe besës shqiptare. Shkrimi përmban dhe fragmente nga tregime histori të shumta të strehimit dhe mbrojtjes së hebrejve në Shqipëri. Aty thuhet se në Shqipëri ka pasur shumë histori të tilla, disa prej të cilave nuk janë treguar kur gjatë regjimit komunist në Shqipëri. Për vite të tëra këto dhe histori të tjera për heroizmat e shqiptarve mbetën të patreguara. Gjatë periudhës së gjatë të diktaturës komuniste, shumë shqiptare konsideronin me rrezik të flisnin për aktet e tyre gjatë periudhës së luftës. Thuhet në shkrimin e publikuar nga kjo qendër dhe shtohet se sot po bëhen të njohura gjithnjë më shumë detaje rreth shqiptarve që i shpëtuan hebrejt. Në shkrim kujtohen historitë e bashkëshortëve Vesel dhe Fatime Veseli nga Kruja, dhe të familjes së Nuro Hoxhës nga Flora, të cilat strehuan dhe imbrojtën disa familje hebreje gjatë periudhës së luftës. Historianët dhe hulumtuesit vazhdojnë të sjellin tregime mahnitse të shqiptarëve musliman që ndihmuan dhe strehuan hebrejt. Sipas fjalëve të Yad Vashem, shqiptarët bonin të pamundurën për të ofruar ndihmë, madje ata edhe garonin me njëri tjetrin për nderin e shpëtimit të hebrejve. Këto akte burojnë nga dëmshuria dhe dashamirësia dhe nga dëshira për të ndihmuar ata që kanë nevojë për ndihmë, qofshin ata edhe të një besimi apo origjine tjetër, thuhet në shkrim. Në mbyllje, thuhet se heroizmat e shqiptarëve me hebrejt sot kujtohen dhe nderohen nga populli hebre. Sot në Jeruzalem rriten 75 pemë, secila prej tyre është mbjell në shenjë për kujtimin ndaj heronjve shqiptar, të cilët janë shpallur mbrojtës të popujve.